un prapë njërë? Se ku tu mire në partë? E do kam dyshe. Ha ha ha. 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 Ha Po më duket që sharake, sepse urite dhe u po që ti por akoma nuk e lage. Dhe nga ana lufta rake, ti gjithje ishe i dobët. Sepse këto nuk jam për ty, ja pun për ne të fortë. Ndo shta këto ti si kupton, por as dua ti kuptosht. Tani bani këti nderin që të fillosh e ti shpjegosht. Ti nuk është të puna se mos ma din trurin, pa ndeca ma shumë me ndoje. Pa se ndo një budalat e ta mada për mua shkartha ato ndrej shpejdoje. Nëse nuk e ti një sërin e mësoje, munduan disa për intruan pejdoje. Nuk kam nga ata të fete që bën qigari pa pas të pas të ploje. Nuk ka nevoj për reklam, arritit e mija dhe as për shpjegime. Nuk jam aktor ku ma mikrofonin, jam thjesht vetja ime. Ndo një herë për jetë e gabime, por kam nga në linje me tjero persone. A dola shumë lem, pa të bjetoje, parda e dhe zverët që tishin limona. Nga zilia, e pra në loj, legenda që du t'ju kaloj. Po si është mundën dhe për ka e vokër dhe gojnë e madhe të mund t'a helmoje. Dhe po t'a afroje dhe po t'a kashoj, asin gjë nuk të pësoj. Dhe të mbeta suaj, kje që bëni jua deklaroj. Ashtu të vërtetë legenda jo loje, ku shla besoj. Të vita provoj, të vita mësoj dhe të gjithë është kërvat. Atë se me neve nuk ka heroj dhe e cilsoj që ta kuptoj. Nëse asin her nuk të të ndaloj, deri sa ta marrin vesh lufta nuk mund të përfundoj. Nuk mund të përfundoj, jo jo, nuk mund të përfundoj. Ta marrin pak më shtruar. Eksperienca që kam nga jeta, disa gjëra më ka mësuar. Disa fytyra më kanë dratuar, disa fjalë më kanë lënduar. Konkluzioni është një dhe kuptojni mirë o të uruar. Nuk jam psikologe, për do t'ju jap ca shpjegime. Ku duhet e loz aktore, ku duhet tregoj unë veten time. Jam kopur me persona që ta fusim da pa shpine. Jam kopur dhe me kurva që i frëmzon si dia ime. Mendimet me fjalët që thonë duan të më fusin. Sa hapin zytën në mëngjes të më ngjaj në lusin. Mundohen që nga pema ime fruta të këpusin. Mundohen shumë veta me mua të shoqërohen. Fillojnë të bëjnë vipat dhe të pasur të tregohen. Arestoje dhe sharoje, i them vetes me plot goje. Është familja nga jugu në veri dhe kjo ajo që toje. Është familja nga jugu në veri, tani je jashtë loje. Dëgjohet dhe shikohet dhe shumë gjera ti me ndo. Se jemi nga ta që i thonjë fjales pa shkollë. Pa gjë dhe për të nga rruga. Aty ku realiteti të ven në mendim. E kuri të kalon në cmentim. Për shumë gjera që kemi pare. Di që nëzirës në surat ku na shikon. Për unë jam si gjithmon. Esh një loj, jo, esh një realitet. Po, edhe ritmin ti dhe gjo. Dhe mos kesh antjesa. Se se shpeti do dhe vi edhe dy ftesa. Milioneri në fuqi. Ga i gjuhu në vëri. Pra theksoj e mirë ti. Ga i gjuhu në vëri. Njerin pozicion nga shërë, këtë që duhet ta pranoni. Është familja, hajvana, lërini filma, mos i shikoni. Ishte një Tony Montana, vini vetë në kontrol. Se ripëni si pullat në kazana, postana sa her që i dalim neja. Bënë tinge dhe kambana, shku pi Prishtina, Tira, Nanthina, Ankona, këtë mos i ri. Kalojmë ku filter klandestina dhe me flamurat ku që si gjojmë si stu hi. Ku dojmë pim, jemi sku hadra VIP. Klodi, Bledi, Crazy Gëri, pa njore dhe pa një gje. Kemi lafi për shdo MC, fitur Morisa dhe qena Triza. Kujtu hasë u kuruan, për s'ju ga i kur paraliza. S'ju ga i kur paraliza, jo! Si që rojnë si gjojsh, për disa rapista. Shtrëngoj!